organizuar nga zyra e protokollit të shtetit lidhur me kuptimin e disa mesazheve telefonike dhe përgjigjeve. Krye prokurori i shtetit Aleksander Lumezi tha se nuk janë gjetur elemente të veprave penale në bisedat e përgjuara, të cilat janë publikuar këto ditë në një portal informativ vendor. Se përgjigjet kanë të bëjnë me rastin e ish-ministrisë së transportit dhe të infrastrukturës, ku subjekti përgjigjeve me autorizimin e prokurorit të Udhëheqësit ishte Adem Grabovski. Niveli i prova të cilat kanë qenë objekti vlerësimi nga prokurorin ndërkombëtar, si pas ti, nuk kanë qenë të mjaftueshme për të ngritur akuzën. Krye prokurori gjithashtu tha se edhe si kur të kishte elemente të veprave penale, ato vepra me gjas do të ishin parashkruar deri më tani. Këto përgjimet janë bërë në vitin 2011. Dhe duhet të dypim bazën juridike për të filluar ndjekjen penale. Nëse eventualisht nga këto përgjime ka ndonjë vepër penale, si nga i dyshuari, ashtu edhe nga personat që kanë komunikuar me te, lidhur me veprën penale cenimi i marrëdhënies së punës, por atë vepër penale legjitësi e ka paraqitur dënimin deri në 2 vjet burg. Dhe kjo vepër penale është parashkruar. Aleksander Lumezi tha se përgjimet në cilësinë e provave janë vlerësuar një herë dhe është vlerësuar se nuk ka vepër penale dhe se po të bëj përsëri kjo, atëherë do të cenoj siguria juridike e të hetuarve. Lumezi megjithatë tha se këto prova do të shikoheshin dhe nëse ndërlidhen me prova të reja të gjetura, ato mund të iniciojnë ndonjë hetim. Krye prokurori i shtetit është deklaruar kështu në lidhje me bisedat e përgjuara, protagonistit të cilëve janë shefi grupit parlamentar të PDK-s, Adem Grabovci dhe zyrtarë të tjerë të PDK-s. Ligjet të respektojnë kushtetutën dhe të kryjnë, të përmbushin obligimet e tyre ligjore. Ju lutem.